Jep edhe këtë pjesë. E shof, po ka një herë kur i bëj ushtimet atij jam se në mos bëj hark. Hark kula kohësh. Unë disa ushtrime i bëj shumë hark, me shumë hark, se jam elastike dhe më kam su trupi me hark. E kur i bëj tani ato ushtrimet i bëj me hark, nuk i bëj mirë. Okay. Po, besoj po praktikohesh që ti bësh akoma më mirë apo jo. Në çfarë do na bësh ti këtu në studio? Nuk e di a ke menduar se je edhe kështu me me jeans, nuk e di a mundesh, a është problem? Mundesh, apo se ke problem? Diçka të vogël këtu për ne. Po, unë kisha dashur me mësu diçka, po sa thyet studio bashkë me mua, më mirë, po e lëhanësh, kështu. Trizane kumi, po. Trizane, pas ke vendos, çka do me na po? Ku me bo rëndat frik flak, ku me bo në qofë se mu jullën pa dur, edhe tani fondë surprizë. Ok, të duhet tavolina këtu, ta heqim tavolinën, apo do t'i bësh atje të ajo desa? Qatë më mirë pi bëj. Ok. Mikrofoni bëse nuk pëngon. Vetëm mësu largo shumë, edhe mirë është. A ta heqim mikrofoni njërë për siguri, veç një moment, po? Që është doni? Si me ndonë? Po. Nga regjia nëse ma konfirmojnë, mundë me ja hek. Pa e heqim më mirë, hajde këtu se je edhe ti më elipshë. Dhe mëj. Jemi gati për të parë performancën e Elonës. Edhe unë do bë një akrobaci këtu. Mjeshëm. Shqy që jemi gati. A je sigur, Tardi? Tashëm do thjesht studia. Hajde. Edhe kjo surpriza, ha? Bravo! Bravo, Elona! Zotë Elona, na bore me zemër. Vërtej, hajde këtu, hajde ta marim edhe mikrofoni që të të përshëndesim. O, zotë i ma... Veç për janë baj kështu, Elonës. Po, veç për janë baj kështu. Qëse unë të mbaj, pa problem. Elona, ullo dhe... Se ishim kësua... Kjo është ma e pakta për Elonën, për besaj. Elona, falimderi shumë që ishe këtu me nësat. Kënaqësie dhe ne urem... Shumë suksese për ti, Elona. Shumë që rruga jotë drejtë suksesit jetë sa më mbarë, sa më mirë. Shumë suksese. Falimderi shumë. Mirë, pas Elonës, të vazhdojmë me pak pamjet të Prishtinës dhe me pas këthejmë me Elonës për blyse.